Populli i Kosovës duhet, për shembull, me konë të vetëdijshëm edhe mos me harru gjakun që është derdhur për këtë liri që sot e gëzojmë na. Duhet me tregu çdo brezave se janë vra nga dora serbit 1432 fëmijë. Unë jam Bahri Ahmeti, djali i dëshmorit Malush Ahmeti, saktësisht vllau i Leotrimit. Sot u mbajt një akademi përkujtimore, si një familjar që përshkruan këtë ditë, bashkë ditën e fëmijëve? Qëre, kjo ditë është shumë e rëndësishme, për shembull, për çdo fëmijë, se 1 qershori është dita e fëmijëve, por sidomos kjo akademi që u mbajt është shumë e qëllishme, sepse do të mi tregu çdo brezave se janë vra nga dora serbit 1432 fëmijë, ku edhe ata kanë pos dëshirë me jetu edhe me festu ditën e 1 qershorit. Kështu që jemi falenderues për profesorin Nysret Pllana, Esat Shalën, edhe për Hasan që pa të ndjem Morinën, po që e kanë organizu këtë akademi, edhe është shumë e qëllimshme. I falenderoj shumë edhe juve, gjithë popullit shqiptar. Populli i Kosovës duhet, për shembull, me konë të vetëdijshëm edhe mos me harru gjakun që është derdhur për këtë liri që sot e gëzojmë na.